The Nobel Prize in Literature for 2023 is awarded to the Norwegian author Jon Fosse. Letërsia mund të jetë një formë mbijetese, por për mua ka qenë mënyra më e sigurt për të jetuar. Thoshte për suplementin letrar La Lettura në vitin 2021. Ndërsa rezultoi edhe mënyra më e sigurt drejt suksesit dhe vlerësimit më të lartë me çmimin Nobel në letërsi për autorin dhe dramaturgun norvegjez Jon Fosse. Nei, det hadde jeg aldri trodd på, altså. Og det hadde jo ikke en gang... Nuk do ta kisha besuar kur këtë, nuk kam pasur ndonjë ambicje të madhe, kisha dëshirë të shkruaja dhe të siguroja jetesën nga kjo, në një mënyrë apo tjetër, i pranova me kënaqësi të gjitha të mirat që erdhen më pas, por nuk prisja shumë, përveç se nuk doja të dorëzohesha. Të paktën shpresoja që botuesit do ta publikonin. Me kjell at det skulle ikke gi meg, jeg skulle holde på, og så hadde jeg et stort håp om at det skulle et forlag ville gi det. Shkrimtarit Fosse ju dhe çmimi nga Akademia Suedeze për dramat dhe prozën e inovatore që japin zë të pathënshmes. Motivacioni më i shkurtër që kam dëgjuar në një farë mënyrë për çmimin Nobel në letërsi ndër vite e kam ndjekur dhe kryesisht motivacionet shkojnë diku tek tre rreshta. Edhe ndodh shpesh që të gjitha vlerësimet janë të tilla. Për Jon Fosse ka pasur vetëm një fjali, mund të them, për narrativën e tij të jashtëzakonshme, e cila thot të pathënshmen. I lindur në vitin 1959 në Haugesund në bregun perëndimor të Norvegjisë, Fosse është më i njohur për dramat e shkruara, megjithse pena e tij shtrihet edhe në poezi, ese, libra për fëmijë dhe për kthime. Det är ju det. Nuk ka çmim më të lartë, nëse e shikoni nga një kontekst nordik. Çmimi i letërsisë i Këshillit Nordik ka gjithashtu një rëndësi mjaft të madhe. E fitova për romanin e quajtur trilogji. Tani nuk do të marr kurrë çmim më të madh se Nobeli. Gjithçka do të jetë në tatopiet, tani e tutje. Nobelpris, det kjem ikke. Seli. After my presentation on the laureate's work. Fosse, i konsideruar si pretendent prej kohësh për çmimin dhe ndër të preferuarit e këtij viti ndër kandidatët, tasë ishte i nderuar nga çmimi. Ja, jeg står her og kjenner meg kanskje litt matt, men selvsagt også veldig glad for den. Ndihem pak i mpirë, por sigurisht shumë i lumtur për nderin e madh. Kam rreth 10 vjet që jam përfshirë në diskutimet për çmimin Nobel, mendoj. Isha mësuar me emocionet rreth këtij momenti, por isha mësuar edhe të mos e fitoja. Fakti që e mora këtë vit ishte diçka e papritur. Jon Fosse nuk ka qenë një nga favoritët, por e vërteta në fakt është edhe për shkak të shkrimeve të tij të jashtëzakonshme në lidhje me teatrin. Dhe duke qenë përfshirë her pas here midis dramave teatrale dhe nga ana tjetër letërsisë, shpesh herë kanë parë në dy fusha të ndryshme. Po kështu ka ndodhur edhe me Bob Dylan, që në fakt ishte pjesë e muzikës, po nga ana tjetër edhe pjesë e teksteve letrare dhe ka të fuqin e vetë magjike që përbashkon edhe dy mediume të artit. Edhe duke qenë pikërisht për gati 20 vite një shkrimtar i cili kishte dhënë kaq shumë për botën teatrale, shpesh herë e listonin mes atyre njerëzve që ka dhënë për një pjesë tjetër të artit më shumë se sa për letërsinë. Fosse nuk ka nguruar të flasë fuqishëm për shërimin e tij nga alkoolizmi dhe nga ankthi social, duke theksuar edhe rolin që ka luajtur besimi fetar. Fosse paraqet situatat përditshme që njihen më një herë në jetën tonë. Reduktimi radikal i tij gjuhës dhe veprimi dramatik shpreh emocionet më të fuqishme njerëzore të ankthit dhe pafuqisë, në termat më të thjeshta komiteti. Ende mos e kërkoni në Shqip. Ndonë se Jon Fosse është i përkthyer në më shumë se 40 gjuhë të botës, tek ne vepra e tij ende nuk ka arritur. E vetmja shije që kemi mundur të shijojmë është drama Nëna dhe Fëmia, një dramë që aktorët shqiptare kanë sjell 5 vite më parë në qendrën Tulla, një skenë alternative në Tiranë. Një sken ku Ema Andrea ka luajtur bashk me një aktor të ri, dramën e një djali cili rikthehet tek nëna pas shumë vitesh dhe
në një farë mënyrë shprehin këtë largësinë që mund të kenë biri dhe nëna në momentin kur shkëpusin disa marrëdhënie dhe ku vitet na bëjnë të rritemi pak më shumë. Teksti në Shqipe ka përkthyer një përkthyes që tregohet modest për punën e ti, por ka spikatur me vizion një shkrimtar që sot fiton Nobelin për dramën për mes së cilës thot të pathënshmen. Rudi Rebara është një emër i cili jo pak herë ka punuar për teatrin, jo pak herë ka sjell shfaqje edhe tekste shumë të rëndësishme dramaturgjike, në këtë rast është shumë e trisht ndonjëherë të mendojmë që neve her pas here nuk e shkruajmë emrat e gjithë atyre që punojmë në një shfaqje. Unë mundova shumë që nga momenti kur e morëm vesh emrin e Nobelit për letërsi në 2023-shin që gjeja faktikisht emrin e përkthyesit, fatmirësisht ne jetojmë në një vend vogël ku shumë çka merret vesh. Do doja shumë që në të ardhmen, në të gjitha shfaqjet teatrale, të kishte të shënoj dhe emri i përkthyesit. 64-vjeçari është norvegjezi i katërt dhe i pari që nga viti 1928 që fiton çmimin Nobel për letërsinë. Këtë vit me vlerë 11 milion krona suedeze, apo rreth 1 milion dollar. Shkrimtarët meshkuj kanë dominuar historikisht çmimin. Nga 120 laureatët në letërsi, vetëm 17 kanë qenë gra.